Këtu e ti, unë kam një problem me telat e dritës këtu ke shpia. Po? I kam si për shpisë jam manku kush e disa herë. Baj, baj, hajde veni kabëll ka shumë na këtu ke kabina zireti. Jo, ore me mashtrime, jo mashtrus ma janë. Po pse çka ka kabli, është shumë poshtë? Jo, në telat bojnë kur fryn derë, kur fryn derë, përplasen telat e qonë shkëndija aty në borë. Ua. Ore, dili shikoje po s'deshe. Dhe një kamerën shife. Jo, po se shohin do se s'ka sot mot keq, po. Ja, ma ja, ku duket, këtu e kam, ja. Aha. Këto telat që varen E, do këtu. të kabinës. Po pse e bo mos vojnë dorë fare, as i sen s'ka bo. Kjo në kohë të kralit, ai që e kral. Kush ishte kral? Vetëm Enver Hoxha. S'ka tjerë more. Që në kohë atij, a? A, qysa bo dritat as i sen, as i investimere. Po këtë rrugën kush u shtroi Ta, këtë? këte e shtrugnë ato, ato demokratët e shtrugnë. Po ishte bo arna, arna ishte bo. Po i menda, ju vinë tonazhe të rënda aty. Edhe pse qysh kujtani se ta bojnë me cilësie si çdo tje, ata s'ka kontroll, ata vinë të e betojnë aty, vjen ai na që ngeli të e betojnë mu aty mrapa në rrugët. Pa dala A, janë ato copat që prandaj është bo rruga kështu. Po do e prandaj është Mballoma, bërë. mballoma. Prandaj se i herë pastrova më nga një natë atë beton, më nga ca lekë, aty, e pastrova jam. E kuptoj. Po jo, e vlla ti, nuk bën gjë ato. Ky ka të kralit e, vetëm krali, ky vend tu ka qenë vend kralit. Këto janë Po mirë më tani në kohën e asaj të fshatarët ankoheshin se jetoni me 30 lekë dita. Po e me 30 lekë, jo as pa 30 lekë, se pati 100 lekë. 100 lekë dita. Pa, mo, gjoje këtu. Okej, Ai 100 pasi lekë i që e qenë më di- lart jo. Ai 100 lekë që e di bonte shumë vlerë. Po halli këto e 100 bi që zit majtë e djathtë. Që e zot ai e qofti pre, mua dhe e qofti. Jo, jo, jo. Jo me mallkime, Jo, jo. Irani, o, Jo zoti se na mo. fike fare, na mbyllën Qa, emisionin. qa, qa. Vetëm ai ere. Pa qa të bëna japin e këto are. Qa bëna japin, e maskarej dhe maskarej. Ti si jeton ti, si jeton Mu ti? si qenë jetoj. Jo si që Po si qenë e bra. Qa të mire kam unë are. Po gjithë ky bollik më, a ke tokë? A Qa e ke tokë ndja are, me qa, ulli? qa po mbaj me tokë, mu hektar tokën. Tokën e dau këshu e me ligji 7501. Qa ligji ke që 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 ligj kriminelje. Ta date bo, he. Ti e la merr tokën që ke pas. Dhe haka ke i zoti. Në një fëti mu bet merr tokën teme. E kuptoj. Kralja iqe. Shumë hall. Po ai ta mori tokën fare ty. Ai e mori Ai pa... krali. Ai e mori po ma keq e to qendiment. U, bu, bu. E dhimbshme, të thuash, ishim mirë ku ishim keq. Turru votën. A qartë leti. Erga bere qafa sa ato, erga dhe shtrunje, se këtu ka qenë mos e zot, po. Po pra. I mene ka bo arna arna që nuk kalohet. Pra ju mbani mend vetëm këtë asfalt në fshatin tuaj. A, s'ka këtu. Asgjë, asgjë, asgjë. As i gjo, as Shkollë i ka? investim. Shkollë ka? Po, shkollë ka, që unë s'kam kalamar për shkollë. Ore ka shkollë? Ka, ka. Këtu këtu fshati ka? Nuk ka. Kopësht ka? Po, afër, afër shkollë, afër. Nuk ka. Mirë kjo nga Azias, kopshë dhe bagat. Pra, po, faleminderit. Pra, aha, i pam këtu një 15 fëmijë. Nose dhe çuna shton, Po, ikin me fëmijë për dorë nga këtu vjen ballagat. e pash sot në mëngjes. Për ditë, Ishin- do e çojnë, do e marrin. Dy herë në ditë. E kuptoj. Edhe të shkollës edhe të kopshit. Komplet ka makina rrugës. E Rruga është e kuptoj. mbushur. E kuptoj. Për fëmijë. E qartë. Jemi shumë keq. Ka qenë i kopsht këtu. Po? E mbyllën këtu e çuan ballagat. Po pse e mbyllën? Atje s'ka asnjë kalamati. Po ti marrë sup, ja 5-6 fëmijë janë nga tonë këtu. E mbajnë kopshin hapur në Mbajnë Ballkan. kopshin hapur ballagat. Pas kanë mik të fort ata që. Se kështu i bie. Po, po, po. Realiteti, ja Realiteti. rini këtu, shikoni ku të kthehen, të veti marrin ato. Tani, të dyja rrugët e fshatit janë keq, unë vetëm njërën pash do ta shikoj edhe Jo, tjetrën. shumë. Ore 300 metra rrugë, 600 km rrugës. Për 1 kilometër kanë mbetë Aq fshati sa juaj. 1 kilometr rrugës. Po qa ju thonë, a, kur vinë ju marrin votën? Shiko, premtime do të thoja. Edhe na thanë, kaloi rradha, po s'bom rrugën, zgjedhjet vendore janë pranë. Mos na jepni votën, 2027-ën. Mos votoni. Me shpresje do bëhet, do e bëjmë. Po s'u do bëhet, deri sot kanë ardhur dje, kanë ardhur dje par dje kanë bërë matje, nuk e di. Po? E vërtetë apo jo se Se çka kanë qenë nuk dim gjë. Po më tha zotria kanë ardhur me metër në dorë, po s'bëjnë Po, matjet po, me po, metër, po. mo. Kanë matë ka- me metër. Ka aparatura që bëjnë matjet, Nuk- ka. Mirë pra, kanë ardhur, kanë bërë matjet, Po. se ky shtek. Ne duam asfalt, po të jetë me çakull, ata e shtojnë e shtojnë vetën me çakull. Se tre sa rrële çakull do. Për çakull. Po gjithë plurat, gjithë të kemi me shtëpi ne jemi afër. Po një shi po të bjerë çakullën e merr poshtë. Mirë pra. Krijon gropa. Do kanale, do qikët pas ndërhyn një shteti, qikët hapi qikët, se te ku është për të ndërhyrje, duhet ndërhap, duhet ndërhyj qike, jo, mos pyesë se jam unë në ishte tjetri. A, e kuptoj. Atje ku është për ndërhyrje, ndërhyn. E kuptoj. Për të bërë një krahasim edhe për ta kuptuar. Është vetëm fshati juaj edhe fshati Jo, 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 më i persekutumën, Po? në komunë të Ballagatit jemi ne, e Jazijës. Se çdo fshat e kanë e pus, kanë shpu, kanë shpu, kanë bo shpime, kanë çu ujin, pavarësisht se nuk e majtën e ne këtej, në fshatin tonë nuk i shpu fare, nuk i investi asnjë lloj investimi. As në ujë, as në infrastrukturë në rrugë, as me diçka. Po pse më çaj ju kanë inat juve? nuk Po e di, si? kemi tokat, kemi ca prene, thojmë ne. Po? Po të vesh një gjokë e ne këtej, pastrohen prene të hen 2 vjet me Varins, në komunë, në bashkia. Po. Po po ta Varins, në për prene tonë ti pastroj, dhe të casin këto, majtë gjatë, s'ka problem. Qa Po, të të? Nuk kanë as, s'kemi pa në Varins, pastroj kanal. Ku jeni ja kaq bukur shi ai liqeni atje mund të ishte bër agroturizëm atë, mund të ishte bër turizëm si Belsh Ja atje. 14 familje që këtu rrinë nuk flasin këtu se kanë frikë para kamës. 14 familje ju i zaptu toka. Tokë me ligj, i zbon pyll, i shkruan pyll sot. Tokë nga ato 7501? E, Ja kanë E marrë? ka zaptu jo i në, komuna tjetër. Ka është një tjetër toka ime, thotë, i ka vonë rrjetën e tij tak. 14 familje cënohen atje. Po vjen këtu për para kësaj këtu nuk flet një se kanë frikë. Ku diu çfarë frikë kanë? Po tokën ja morën, e pa rrugë, pa ujë. Ore, është bosh toka se s'po merr toka se e kot i presion puni nuk i shtu pylli me jo. I shtu pyll tani toka. E kuptoj. Asnjë se çan kohë. I thot shko polici, i thot shko në gjyqin e këtij. Kanë lek këto brenda për gjyqit, për dy dylim tokë, për dy dylim tokë. E kuptoj. Pra ju kërkoni urgjente rrugën Ne edhe duam. një pus ujë? Ne dum ujë, rrugë, dritë, asnjë gjë tjetër, tokët i punojmë vetë ne. Jemi të zotë vetë për të punu tokën. ne. Ka prodhim të mirë ke? Jo, Se ka prodhim ullinjt super, duken- super, duken super. Pa fund ullinjt. Edhe presidenti këtu ka marrë vajin, këtu, këtu. Kush president? Presidenti jonë, këtu ka marrë to. Ky aktual? Po, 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 po. Nga Durrësi, nga Tirana, nga gjithë krahat. Interesante, Nga gjithë interesante. Republika, këtu janë për pas më shumë. Vaj cilësor. Interesante. Po qisni lek nga vaji se Po, kush punon, po sa ka vajt vaji? Sa? deri në 7000 arriti si vjet. Deri 7000. Po sa duhet? Ore, Që të fitoni ju, sa duhet vaji? 6000, 7000 lek. Ah, okay. Ja, me teras, përkatje, ka punë, ka punë, se thonë s'ka punë, po ka punë, ka shumë punë. Ka dhe kosto, Po, vaji. po. Faleminderit. Po, faleminderit. Faleminderit dhe juve. Ja, ja se të kalojmë dhe ke tjerët. Rrugët kom pas një rrugë që dhe e ke toka, e kam bo me paret e mija plakura me të pas, ue nuk hapte një në rrugën, e kam marrë traktorin me zenxhir, ka bo me thi, ka bo rrugën. Që E dhe ke bërë ke vetë toka. rrugën te toka? Po, ore vetë, investim qytë here, ku se sot e shtrunë kështu, e kanë herë naj zhavar kështu. Po taksat i paguaj shtetit, s'kom lënë i lek pa pagujt. Në qofë se unë kam i lek, 100 lek vjetra atje pa pagujt, hajde këtu se po ka ma maskare, s'ke kujgjinare, nuk e kujgjinare burr. Ma kriminela se këto nuk e kujgjin. U ka se Këto kush këto? Këto e socialistë demokrati, so e unë. Derra diturin kanë. Pa, ma, ma keq, ma keq. Nuk ka ku të ve mos i mene. Na që premtoja ja Belinda neve, pa ata shumë plakat maskaret më bëjmë, Te, te, te erdhi Belinda vetë? A, herë ka shkret tu, po, e shumë plakën, u shumë plak sa herë kjo është.